e ka thonë ke boga bim se çet e ka paçi Buçi dhe Erika pëlqehen. Ti ka çim problemi çet. Mos më intereson më. Nuk më intereson më valla, je në program tashmë apo je program çet? Ora je shumë rregull ma the, nuk të intereson më roj. Më intereson çik ty. Më roj më. Dhe dur, kur t'i afrosh një mashkulli me dur, si ti se e shoqjet e kujdes. Jo, nuk po t'afrosha me dorë, t'i thashu lezëri në zemra, nuk të preka me dorë, t'i thashu lezëri, sepse bashkë kemi. Kur t'i afrosh një mashkulli me dorë, kujdes. Ta kesh. O djali, se do dalësh ti tani si viktim, këtu e cërë se na i shpife, e viktimizohen shpitalet, tash e na e dollet ju këtu gjithë, si për e bani me dorë gjithë, tash i. Nuk viktimizohen që. Edhe këtë kjetëri, ako ma më të pilë. Shkoni qeni dhe mirat i kamani, isha dhe jetë, qojeni me mjom. Allah nuk i ullë të karik i duhur, të karik ja që i ullë o ka në vogër. Kur duhesh të karik i duhur, ki me falë prapë shumë e djetë. Allah s'ka shtrinë dhe njoni fiks, kur të të shtrinë dhe njoni fiks, na i mashkull, kur të të shtrinë dhe fiks, ta kuptoj shmëqin e i mashkulli, atër e ki me falë më në vëqë. Hajde për shtrinë, hajde për shtrinë. Dhe që anë të nështë, dhe gjithë fjallën për kastë që je. Sa firme jam? Hajde, hajde ma thuaj, unë kam qef për balit, hajde ma thuaj. A je pur? A je pur, hajde ma thuaj, hajde, hajde, tu! Jam fmi. Ua, qa palosha shfusni më për atë zonë. Qa palosha. Qa palosha. Qa palosha. Qa palosha.